Procesi dezinsektimit nga mushkronjat në Vlorë duket se nuk po jep efektet e duhura, teksa ka një sër ankesash nga qytetarët edhe pse ndryshe nga herët e tjera, këtë vit nisi një muaj më shpejt. Ashtu si edhe vitin e kaluar në këto proces përfshihen banesat, bodrumet e pallateve të vjetër, kanalizimet e të tjerë. Por rritja e temperaturave ka rritur edhe rrezikun e pickimit nga insektet apo zvaranikët e rrezikshëm, sidomos në vendet ku ka prezencë bari, situata bëhet edhe më problematike. Një nismë pozitive ishte ajo e spitalit të Vlorës, sikundër po ndiqni pamjet në ekran të filmuara këtë të mërkur, është dezinfektuar territori jashtë institucionit, por edhe brenda zyrave. Specialistët kanë hedhur një preparat për goditjen e insekteve apo edhe gjarprinjve. Një nismë kjo e cila vlen të përshëndetet dhe kur mundësit nuk i ka shteti. Institucionet mund të bëhen bashk për ta zgjedhur atë edhe privatisht, duke marrë me sipërmarrje tek privati këtë shërbim. Në Vlorë ka shumë institucione, të cilat kanë një numër të konsiderueshëm qytetarësh apo edhe institucione shërbimesh, siç janë çerdhet, kopshtet apo edhe shkollat, të cilat e kanë shumë të nevojshëm procesin e dezinsektimit nga mushkonjat, nga insektet apo edhe nga zvaranikët e rrezikshëm. Gjithashtu, edhe institucionet e tjera shtetërore, përfshi këtu edhe bizneset, hotelet e të tjerë, duhet që të sigurojnë procesin e dezinsektimit në këto kohë, kur jemi edhe në sezonin turistik dhe kur fluksi i qytetarëve pushuesve vendase të huaj është i madh në qytetin e Vlorës, por edhe që i frekuenton këto objekte. Dezinsektimi mbetet kështu një proces shumë i rëndësishëm, i cili duhet të marrë prioritet nga institucionet, por edhe nga vetë biznesi. Në një kohë që shteti mund ta ketë të pamundur për t'ju përgjigjur të gjithëve, qofshin këto institucione shtetërore apo edhe private, për realizimin e procesit të dezinsektimit në territorin e Bashkisë së Vlorës, atëherë duhet jenë vetë institucionet apo edhe bizneset që të bëhen bashk për të bërë të mundur realizimin e këtij procesi, qoftë edhe duke u mbështetur te krijimi i korporatave, me qëllim që ky shërbim të mund të arrihet dhe jo të jemi përballë situatave të ndryshme, ku të kemi problematika sa i përket insekteve apo edhe zvaranikëve, që për hir të së vërtetës janë shtuar në një kohë kur temperaturat pësojnë vetëm rritje.